Jemi këtyr në studio dhe du të flasim për organizatin për rritjen e cilësis në Arsem, e cila ka lansuar numrin e 4 të gazetes kritike e satirike, Tempulli i Dijes, 4 Dekadenca. Jeta akademike ashtu si dhe estrada tashme janë në stadin e fundit të dekadencës. Përshëndetje, mirë se erdhët, Dibra. Fillimisht na flisni për Tempullin e Dijes, 4 Dekadenca. Atëre fillimisht në shtajshëm të vëzës që që me bo një rjetë kronologjike të tempullit të dijes dhe të numrave të më pashë, edhe me kalzu rjetën se si kemi mritit e numri 4 dhe për numra tjerë që të t'i bëtoj, dhe cili është koncepti i përgjithshëm i tempullit të dijes si gazetë kritike, satirike, si që e thate dhe ju. Fillimisht, ka fillu si një iniciativë, si një aktivitet mërëna projekti të mbështetun nga ambasada Amerikanë në Prishtinë. Edhe ideja ka qenë që nga fillimi, koncepti i Tempullit të Dijes, si gazetë kritike dhe satirike, që përmes këtyre dy gjinive letrare të paraqes gjendjen në universitet e kështu me radhë. Mbas së ndaj kemi vazhdu, dhe më thënë, me që është gazeta në botohet në një harë kohur 3 mujorësh, është do 3 muaj botohem nga një numër, kemi vazhdu me numër në 2, 3 e kështu mera. Në trego më shumë për lansimin e numëri të 4 të gazetes kritike dhe satirike të impolitikës. Atëherë, si që e fillova, është e pashmangshme që me mritit në numëri 4, duke mos ju referuar numrave të tjerë, me që kemi bërë një farë koncepti kështu të përgjithshëm të cilit i trajtojmë temat dhe ngjarjet që ndodhin në universitet dhe temave të veçanta, ndoshta specifike, si kjo që është shumë dekadenca, që do me thënë një farë regresi, rënje në sferat e ndryshme të shoqërisë, qoftë kulturore, të arsimit, të politikës e kështu me radhë, ndoshta kemi bërë një farë mishërimi mes këtyre sferave të jetës shoqërore. Nëse e shohim prej numrave të tjerë, kronikat standarde të tempullit të dijes, të cilat janë kronika e zez, perla nga UP, që paraqet në një farë formë satirike, CV-t e profesorve, shka ata deklaru në CV-t e tyra, apo perla të tjera. Së fund me kemi shtu, në fakt që nga numri i dytë, nëse nuk gaboj, kemi shtu edhe një kronika Rozeti rreth, dhe kemi bërë një krahasim mes estradës në njërë nënë dhe akademisë, stafit akademik, apo akademisë në Universitetin e Prishtinës, kështu që kjo krahasim masa ne ka prodhu nështë ta kanë gjallë kurishti, më shumë të publiku, të opinioni i gjërë, rrëth koncepti të tempullit të dijes në përgjithësi. Po, këto, në fakt, mbetën rubrikat standardet të tempullit të dijet, ato që i përmenda, ndërsa në varsi të dinamikave dhe të zhvillimeve, mundemi me e specifiku një tem të veçant që e trajton tempulli i dijes si gazetë kritike satirike. Të shëmbull numri parë është nështë ta më shumë si hyre dhe shpjegon se përshka ose qka do të paraqes tempulli i dijes si gazetë kritike dhe satirike. Numri i dytë i është kushtuar protestave të një tetorit të vitit 1997. Numri i tretë, me që është përgadit nga fundi i vitit 2018, ka qenë një përmbledhje tër vitit 2018. Dhe numri i katërt tash është quajtur dekadenca, nështa prej prizmit të Ronit, i cili e ka shkruar editorialin, edhe sa do që mund të duket një farë këndvështrimi pesimist mbi shoqënin tonë dhe mbi atë se ne jemi duke shku drejt regresit rënjes, po ashtë mundin me pa edhe vetë si për mes temave që janë trajtu aty dhe mundin me vlerësu vetë nësë është dekadenca vë jo e gjithë shoqënia jonë. Cila është rëndësia e kësaj gazete? Po, rëndësia, me thëmë të drejtën, në ka fillu kështu si iniciativë është mendu që studentat kanë me pas qasje më të letë, ndoshta që me i parashit dukurit, fenomenet negative, kritikat e ty në rreth universitetit, gjendes në universitet në përgjithësi. Në fillim kanë shkru shumë studenta dhe vazhdojnë të shkruajnë, me po tash është zgjeru
komplet stafi i redaksisë dhe janë bashku ca studenta të vullnetit të mirë që kontribuojnë në vazhdimësi dhe merren në mënyrë sistematike ashtu me materialet edhe temat dhe ngjarjet që ndodhin për këtë harkun mujor të cilit botohet tempulli i dijes. Po përmes gjinive letrare, si që thash, fillim të kritikës dhe satirës me paraqit gjinë në universitet. Ky është koncepti themelori të impullit të dijes. Po ndalemi pak të këngëtare të ndë, me thënë të estrada jonë. Jeta akademike ashtu si edhe estrada janë tashmë në stadin e fundit të dekadencës? Po, unë edhe përmenda më erët që ndoshta ky gjykim mundet me tinglu shumë subjektiv nga veçkruesi e editorialit, kështu që nëse i trajtoni edhe i lexoni temat e tempullit të dijes, mund të vlerësoni vetë, mos të paraqitet si tendencioze kështu. Mirë po, me thonë të drejtën, pse kjo rubrik, me që përmenda dhe më erë, Kronika Roze, kanë gjallë më shumë kurreshtje të njerës, është përshka këtë një farë shëshnije të senzacionit kështu në përgjithësi, edhe temave dhe ngjarjeve ditore kështu që konsumohen edhe me të cilat ne merremi. Kështu që ideja është fashtu ideja që me bu një krahasim mes estradës dhe akademisë, në estradës në njërën anë dhe akademisë në anën tjetër, ideja ka qenë që me e vedisu publiku në gjërë, opinionin e gjërë që plagjaturat, se kjo ekskluzivisht ka të bëjë kronika me plagjaturat, Kronika Roze, dhe paraqet rastet të evidentumne të plagjaturave në Universitetin e Prishtinës, të cilat nuk po merën seriosisht nga organet kompetente të universitetit, dhe plagjaturat që redaksia i hulumton në estratë. Dhe me thonë në numrin e kalun, ka qenë Tajna, nëse s'ga bëj, tash ka qenë Enca, tash prapë është Tajna, po Tajna në fakt tash është trajtu edhe në një mënyrë tjetër, është trajtu nga aspekti i liris, cënimit të liris akademike, cënimit të liris të integritetit të rozë, në fakt, dhe ka qenë edhe një rast i cënimit të liris të shprejes nga Universitetit Prishtinës, po që trajtohet në numrin e dytë të tempullit të dijes. Kështu që, jo që ashtë sa me i kontribu senzacionit edhe ne, po më shumë që me vedisu opinionin e gjerë rrëth dukurisë plagjaturave, nëse nuk bënd plagjaturat asë në akademi e asë në estratë. Kështu që kemi gjetë që të kush e ka kopju, miri e bra është me gjagja, nësës në galbojt është në numërin e 4 dhe kështu kemi trajtu në njërë satirike. Po përmendim edhe disa prej këngëtareve tona, si Genda Ismail, Linora Istrefi, Adrian Gogja, Vesa Lume e të tjerë, dikur e ushqen një shpirtin artiste këtë popullit, sot atë ushqen gjuhë e urrejtjes e grupeve të rapit dhe hip-hopit. Pse po ndodhë gjithë kjo gjuhë e urrejtjes mes estradës kosovare? Faktu në nuk jëmë në atë cilësi që me vlerësu. Nëse e shinit e numri 4 të ashtë e Kronika Roze, e keni kur ka ndodhë që këtë debati së fundi, po unë nuk jam në cilësin e ekspertit. Në cilësin e ekspertit e tempulli dijes është përmenë Fisnik Ismaili, i cili në një emision merët me ato vijat e trasha dhe të holla mes artistit dhe performusit. Unë thonë të drejten nuk e marë atë përgjithësi që me vlerësu, po këto këngët dhe këta artistë që përmenën aty të eventi i publikimit të numrit 4 të tempullit të dijes, në fakt i kemi ngua, i kemi shuqë përgjatë manifestimit ose festimit të promovimit të tempullit të dijes numrit 4 dhe ka qenë një farë përpjekje jonja që me rikëthy kështu nostalgjinë e viteve 2005, 19, 17, e kështu më. Cila është zgjidhja për luptimin e dekadencës? Zgjidhja, nëse kisha posedu zgjidhën, është kishtë është me marrë në i farë qëfimi Nobel, po me thonë të drejten, me që organizata jonë këto dy fushat e veprimit për mes hulumtimeve dhe aktivitetet, mënohet me jetësu kauzën e vetë, në jemi të bo përpjekje të vazhdushme, që në njërën anë me përmes hulumtimeve me paraqit gjendje në universitet, edhe përmes hulumtimeve tona, nështë të gjitha hulumtimet e të shprehura në një frym, në një gjuhë tjetër, jënë të paraqitora në tempullin e dijes, me që
lexuesi kështu ka mundet me ju dok i mërzitshëm si tekst ndoshta kur i lexon një raport narrativ dhe të gjuhës së thotë të raportit, atëherë kemi transformuar gjuhën e të shprehurit dhe kemi bërë përmes kritikës dhe satirës në njërën anë lumtime dhe në anën tjetër aktivitetet që të dyja mishërimi të dyjave kishme jetësu kauzën tonë. Po goditja e stafit akademik apo paregullësive në Universitetit Prishtinës përmes lumtimeve dhe ngritja e dijes së përgjithshme të studentëve përmes aktiviteteve tona, nështë ky mishërimi këtyne dyjave na qënë drejt zgjidhjes ose mos rënjes në dekadencë fritje, si shoqëri. Cilet janë rënjet e suksesit të elitës së shoqërisë së stratës? Në fakt, edhe kjo kemë më shumë të sferës kulturore këtë pytje. Në fillime ju a thash ideja e krahasimit mes estradës dhe akademisë në nënën tjetër ka qenë vetëm ky spektri i ngushtë i plagjiaturave, rënjët e suksesit dhe degradimit nuk e di, asë nuk mund të flasë për gjuhën e urrejtjes ose jetë reperave, mëse së jam në cilësin e ekspertit ja tharë në fillim. Për të gjithë ata që nuk kanë qenë pjesë marrës, ku mund të marrin këtë gazetë Tempulli i Dijes katër dekadenca? Tempulli i Dijes e para, nëse nuk e përmendë në fillim, shmërdohet falas. Mund të marrin në zyret tona, mund të na kontaktojnë në faqen zyrtare në Facebook Orkap. Mirë po, natyrisht ne jemi të vetëdijshëm që në një farë epoke të virtualitetit kështu, nuk është pa tjetër që me posedu një kopje fizike të saj përveç atyre që dojnë, mundet me gjithë në Librarinë Buzuku, në ditë e natë, të kështu më ratë. Mirë po, natyrisht, të Tempulli i Dijes është i disponushëm edhe i qasëshëm edhe online, mund të shkarkojnë se cili në qasë, duke pas qasë në orkaviskës.org, nëse e zjedhin kolonën e publikimeve, mund të shkarkojnë të katër numrat falas. Libran, faleminderit që ishe pjesë e emisionit Pas Dinë Tribush, për sajtë kemi edhe hirave të tjera. Ju faleminderit edhe ju për mundësim. Kjo ishte e tëra sa i përket emisionit Pas Ditë në Tribun, uroj të keni vikend të këndshëm. Dirin takimin ton të radhës, mirë mbetëshe.
Thank you.